Mirëmbrëma gjithëve, drejt për së drejti, si çdo të shtunë në klinika 24. Gjithnjë e më tepër po bëhet problem të themi ngjizja e një fëmie naturalisht. Po pse ndodh kjo? Dhe a është in vitro, fjalë dëgjuar dhe e njohur nga popullata tashmë, zgjidhja e vetme? Për gjitha këto ne do të flasim sot me doktor Aytug, është obsteter gjinekolog. Aytug Kolankaya, mirë se erdhe në studio. Përshëndetje. Përshëndetje nga International Turkish Hospital në Tiranë dhe nga Qendra e fekondimit in vitro. Mirë se erdhe, doktor. Thank you. I am sorry I cannot speak Albanian, so I say hello to all the spectators and to you, and thank you for inviting me. Të ndjekim si fillim një, të themi, insert të vogël me pamje gjatë punës tuaj dhe Spitalit International Turkish në Tiranë. Ja ku jemi kthyer në studio, në fakt doktor Aytug të njohin të gjithë dhe unë kështu do doja të drejtohesha. Gjithnjë e më tepër e vështira, ka një shpjegim kjo apo? Yes, unfortunately, getting a pregnancy in the normal way is getting harder and harder. Fatkeqësisht, së fundmi të arrish një shtatzani në rrugë natyrale, po bëhet më e vështirë. The reasons behind this in scientific congresses is said the blame is on the woman. Because they say the women are postponing their marriage and postponing to have a child. Arsyet për këto, sipas nga ana shkencore, sipas kongreseve, janë vetëm femrat, për arsye sepse duke qenë se shtyjnë martesat e tyre dhe shtatzanit, këto mund të jenë shkaktare. But that's not 100% true. Por nuk është 100% e sigurt. There is a lot of blame also on the men because what we eat, what we wear, how we breathe the air, everything affects, and the rate of fertilization has gone down and down. Por edhe meshkujt fajsojnë gjithashtu, mënyra se çfarë hanë, se si vishen, ajri që thithin, mund të ndikojë duke çuar që probabiliteti ose shanset e fertilitetit të ulen. And also, I can give you a statistic. In the last 40 years, 1970 to 1990, average number of sperm has come to half, and from 1990 to 2010, again has come to half. So it means like 40 years, the sperm has come down to 25% of normal. Nga 1970 deri në 1990 sperma është ulur dhe nga 1990 deri në 2010 është ulur gjithashtu, duke ulur me 40% nivelin e spermës. Kështu që të themi bëhet gjithnjë e më vështirë dhe kërkojë ndihma e mjekut. Dhe fjala të themi in vitro njihet tashmë në popullat, por ju kryesisht merreni me këtë teknikë. Ç'mund të themi diçka më tepër, edhe do doja dhe të flisnim edhe për atë shorteun që kemi planifikuar dhe ne vendosëm që në mënyrë që të marrin sa më shumë
çifte pjesë, mos thuaj që mundësinë atyre që po na shohin tani live, shorteun të themi ta përzgjedhim, fituesin ta përzgjedhim bazë 2 javë në orën 20, po në emisionin Klinika 24 me një lidhje direkte. Kështu që pse jo të përfitojmë edhe nga faqja jonë e Facebookut, të gjithë ju që mbasi keni ndonjë pyetje, nuk keni patur mundësi të drejtoheni tek mjeku për procedurën in vitro apo të themi për të gjitha ato pengesa që ju kanë bërë pamundur pasi në një fëmijë të përfitojmë nga doktori, meqense jemi live me doktor Aytug. Në fakt disa mesazhe na kanë ardhur që përpara, por le të fillojmë bisedën dhe më pas i komentojmë ato. Nxjerrim foton e parë? Nxjerrim foton e parë dhe doktori komenton? Kemi pamjen e mitrës, doktor. Yes. Let me tell you, today all in the world 85 to 90% of fertility treatment is in vitro. In vitro. Yes, this is an accepted fact. But before that, I will show you a little bit how the normal miracle happens so that we can understand how in vitro is helping. Okay, may I? Yes. Në ditët e sotme, 85-95% e çifteve i drejtojnë fertilizimit in vitro për të pasur një shtatzani, por gjithsesi po ju shpjegoj së pari se si ndodh mrekullia natyralisht. Okay, in normal intercourse, in one time, 200 million sperm Tek foto më përpara të lutem. Yes, comes here. 200 million sperm comes here at once. Në një marrëdhënie që ndodh vetëm një herë, 200 milion spermatozoid vinë. So, this is the mitra and the sperm moves from here through the tubes till it gets here. Dhe sperma lëviz nëpërmjet vaginë, në mitër dhe nëpërmjet tubave derisa arrin aty. And this is the ovary, and the ovary gives out one egg at a time. So 200 million sperm from man, one egg from woman. Atëherë, ndërsa nga vezorja prodhohet vetëm një vezë dhe 200 milion spermatozoid për të fekonduar një vezë. But 200 million here, only 200 sperm comes here. So 1 in a million. So if the man has like 2 million sperm, so only 2 sperm can arrive here. So that's a big waste. Nga 200 milion që janë në hyrje të vaginës, arrin vetëm 200.000. Do të thotë që nëse një mashkull ka vetëm 2 milion spermatozoid, në total arrin dhe veza vetëm 2 të tilla. Now you can imagine why every month a woman doesn't get pregnant, because there are so many obstacles. Look, for example, it might be closed here, it might be closed here, or there might not be ovulation, or the sperm might not be good. Atëherë, prandaj ju mund ta imagjinoni se pse një femër nuk ngelet natyralisht çdo muaj shtatzan, sepse mund që ka shumë ndalesa, mund të jetë bllokuar në hyrjet e vaginës, mund të jetë bllokuar te tubat, ose sperma nuk mund të jetë e mirë ose s'është e mirë. And also, after fertilization, the embryo has to travel all this way in 5 days and comes here and has to get into the wall of the uterus. Dhe pasi ka ndodhur fertilizimi, embrioni i formuar duhet që të arrijë në endometrin ose në murin e brendshëm të mitrës përmes tubave në 5 ditë të mundohet të implantohet në mitër, të vendoset në murin e brendshëm. So this is a big miracle how a normal pregnancy happens. If anything happens on the way, that month is gone. Kjo është një mrekulli se si ndodh, domethënë shtatzania normal, nëse ndonjë pengesë mund të ndodhi gjatë rrugës, shtatzania nuk ndodh. Fatkeqësisht nuk ndodh kështu dhe ju prandaj jeni për të ndihmuar të gjithë ata çifte që kanë probleme. Mund të themi që gjithnjë më tepër shanset për të patur një fëmijë po vinë duke u shtuar dhe ç'mund të themi përveç trajtimit in vitro. Sa na ndihmon gjenetika në këto trajtime?
Unfortunately, this doesn't happen. That's why you are here to help those couples to have children. What else that I expect IVF you offer for these couples? What about genetic? Genetics is also a big issue. It has a lot of effects, and fortunately in the last 10 years we have very good technologies to overcome genetic problems also. Genetika është gjithashtu një zgjidhje shumë e mirë dhe për 10 vitet e fundit nëpërmjet analizave gjenetike ne mund t'i kalojmë këto pengesa. So when a couple comes to us, the investigation is very simple actually. We look at the hormones of the woman, we look at the transvaginal echo of the woman, and we look at the spermiogram of the man. So that's only in a week or two we can do all of this investigation. Kur një çift vjen te ne, investigimet për çiftin, për të dy palët, si për femrën dhe për mashkullin janë shumë të thjeshta. Së pari për femrën bëhen analizat hormonale dhe një eko transvaginale, ndërsa për meshkull një spermogram. Analiza këto rezultatet të cilave mund të merren e shumta brenda 2 javëve. Kështu që për 2 javë ne mund të kemi një përgjigje për hapat që do ndjekim më pas. So we start the treatment with the menstruation of the woman. So on the first day they call us, on the second or third day we start the treatment. Ne fillojmë gjithmonë trajtimet me ciklin e femrave, në ditën e parë ato na telefonojnë dhe ditën e dytë ose të tretë fillohet trajtimi. It's been believed, it's a myth, not true, not fact, but it's been believed that it is very painful to have in vitro. This is all non-true, it's false. The only thing they do during this treatment is you see here this injection, and this injection is like an insulin injection. It's very thin, you don't even feel it. Only 8 to 10 days the woman does this injection, and that's the only thing she will feel. Është besuar, po natyrisht është një mit, sipas të cilës procedura in vitros është e dhimbshme. Nuk është as pak e vërtet, sepse është e padhimbshme, vetmja gjë që femrat bëjnë gjatë procedurës është për 8 deri në 10 ditë ato marrin trajtim, që janë këto injeksionet subkutane në lëkurë, po që janë të padhimbshme dhe gjithë pacienti bëjnë vetë. Dhe që ngjajnë të themi me insulinën. Ecim më tej, po më pas ç'ndodh, doktor? So here, after 8 days, the follicles grow, and here, look, I am taking away with a needle. That's the needle. Let me show you. This is the needle coming in and sucking the fluid here. So every sac has usually 1 egg inside. So look, it's gone. And now you will see once more. The needle goes in. Okay, now sucking the fluid and taking the egg. So we are taking it to the lab that you have seen. Atëherë pas 8 deri në 10 ditësh që është marrë mjekimi, ajo çfarë bëhet është marrja e vezës, sipas të cilës nëpërmjet një gjilpëre bëhet thithja ose tërheqja e likidit që ka brenda dhe aty ndodhet veza. Ndodhet veza. Okay. Na Let's duhet go Dhe to the çohet next. në laborator, i cili u tregua më përpara. Ecim më tej, të shohim më pas. Oh, that's a sperm. Besoj se e njohin edhe të gjithë. This is the other part. So we have like millions of these, but we have to choose the right one. Kjo është pjesa tjetër, pasi është marrë veza, kjo është spermatozoidi, besoj se e njihni, nga miliona ne duhet të zgjedhim një dhe të duhurin. Now it will meet another one, so we have to decide which one we will take. Tashmë do takoj një tjetër dhe ne duhet të vendosim se cilin nga të dy duhet të zgjedhim. Okay, another one is coming. You see? So we have to choose the right one for the fertilization. Duhet të zgjedhim të duhurin për fertilizimin. So we can go to the next. Ecim më tej me materialet? Okay, this is ICSI. Kjo This means we are putting 1 sperm into 1 egg. Now this needle has the sperm inside. Metoda quhet ICSI, ne vendosim për një vezë vetëm një spermatozoid nëpërmjet gjilpërës. Now our embryologist is going in with the needle. The needle has the sperm inside. You will see it a little bit later. Embriologjisti jon nëpërmjet ages çon Look, it's në brendësi të vezës spermatozoidin dhe ju do ta shihni. So going in now. Po futet ose po hyn në brendësi. Dhe pikërisht ky është momenti, ëh? It is a very delicate job.
Është një punë shumë delikate. And you look at it as a film or as a cell, but it's a human being actually. Ju e shihni atë si një film ose si një qelizë, por është një qenie njerëzore në It's a fakt. baby. Okay, let's go. Eci më tej që t'i shikojmë të gjitha hapat me shpejtësi se duaj që t'i përgjigjemi edhe mesazheve. Dhe mbas kësaj So now you see these are embryos day by day. So on the first day, this upper left hand is the fertilization, and then it's going into duplicating the cells, duplicating. Janë fazat në cilat embrioni shkon, sipër në të majt është fertilizimi dhe më pas dyfishimi I qelizave. And at the last one, you see the cells are now going out of the embryo. So this is how they implant into the mitra. Dhe fundit fare, qelizat po dalin nga embrioni dhe kështu është se si ato implantojnë ose vendosen në mitër. Okay, this one is freezing. So when we have the embryos, if we are giving 1 or 2 embryos to the woman, the rest of the good embryos we freeze in here. Kjo është ngrirja, nëse kemi më shumë embrione, ne transferojmë vetëm 2 embrione, dërsa embrionet e tjera të cilat janë cilësi e mirë ngrihen. This is minus 196 degrees, almost minus 200 degrees. për çfarë ruhen këto, doktor? Why you freeze those embryos? Because in the future, if she's not pregnant this time, she can use these embryos without any procedure. Or if she is pregnant, we keep them to 5-6 years. So 3 years later, if she wants to have another child, we can use these embryos. Qëllimi I ngrirjes së embrioneve është së pari, nëse nuk ka rezultuar shtatzani tentimi I parë, mund të përdoren këto embrione, ose nëse ka rezultuar në shtatzani, mund të përdoren për një fëmijë të dytë, për arsye se qëndrojnë aty për 5 deri në 6 vjet. Ecim edhe me shpejtësi, ndërkohë I falenderoj të gjithë ata që shkruajnë, doktori do t'ju përgjigjet sapo të mbarojmë me shpjegimin. So this is for genetics. This is, you see, you remember the embryo which went out? So this part is, we are taking from the placenta part, not the baby part, many cells to send to genetics. Ju e mbani mend kur u shpjegua se si qelizat dilin nga embrioni dhe këto qeliza merren nga pjesa e placentës dhe dërgohen për gjenetik. Për çfarë qëllimi bëhet kjo? What is the aim of this? The aim is to see if the embryo is chromosomally normal embryo. Let me give you a case. Qëllimi është që të shifet nëse embrioni është nga ana gjenetike ose kromozomale normal. Albania is a Mediterranean country, okay? So you have thalassemia here, which is a blood disease. Për të parandaluar të themi keqformimet, okay. Të jap një shembull ose një rast. Shqipëria si vend mesdhetar ka thalasemi që është një sëmundje gjaku. And for example, if a couple has a child, if they are both carriers of thalassemia, they might have a thalassemia sick child. Nëse një çift, ata janë të dy mbartës të thalassemis, mund të kenë një fëmijë të smur me thalasemi. So, if they want to have another child, not a sick child and not a carrier child, by this method we can see which embryo is healthy. But not only that, we can also choose the embryo which has the same tissue compatibility with the first child. So this one can be used, the second child can be used for the cure of this first child. Atëherë, nëse një çift nuk duan të kenë asnjë fëmijë mbartës ose të smur nga thalassemia, mund të përdorin analizën gjenetike të embrioneve për të zgjedhur një embrion I cili është normal, jo vetëm kaq, nëse ky fëmijë I zgjedhur nga gjenetika është normal dhe ka kompatibilitet në inde me fëmijën e dytë, mund të përdoret për të shëruar fëmijën e dytë. Eci më tej me videot? Eci më tej? You see, here are the chromosomes. There are 23 chromosomes, 22 normal chromosomes and 2 which identify the gender, XX or XY. Këtu janë 23 kromozomë, 22 kromozomë normal dhe 2 kromozomë të cilët përcaktojnë gjinin, XX ose XY. So we can detect all the chromosomes in the embryo, not
after the child is done, but before we give the child, we know if it's a correct child or not. Ne mund t'i përcaktojmë nëse është normal nga ana gjenetike përpara se embrioni të formohet, përpara se fëmia të lindë. Pra mund të Kur dimë është edhe embrion. gjinin e fëmijës më përpara që... Në fakt se besoj se është shumë e rëndësishme kur një fëmijë është shumë i kërkuar, megjithatë pse jo. Ja dhe doktora Aytuja me një nga bebet e veta. Yes, this is the first baby I delivered in our clinic here. in Është Albania. foshnja e parë i cili ka lindur në klinikën tonë në Tiranë. Kthehemi tek mesazhet, na ndihmon regjia me mesazhin e parë, le të themi edhe një herë për shorteun, sepse është shumë e rëndësishme dhe i falenderojmë të gjithë ata që kanë marrë pjesë. Dhe të gjithë mund të vazhdojnë të marrin pjesë edhe ndërkohë që ne jemi live dhe për 2 javë do të përzgjidhet të themi fituesi. Mirëmbrëma doktor, jam një zonë 33 vjeç, kam 8 vjet që kurohem, pa rezultat gjithë analizat ndalin mirë, ju lutem thoni çfarë të bëj, kam bërë gjilpëra gonalf, besoj është e mjekimit për 5 ditë, ashtu mjeku më ka thënë dhe Klomit plus, cila është përgjigja që mund dhe e lexuam më përpara se ka ardhur që përpara. For this lady, the first rule is this. After 3 years of not having a child, if with treatment or without treatment, the only chance is in vitro. This is an accepted fact all around the world. Për këtë zonjë, pas 3 vite shtentim, me ose pa trajtim, me ose pa diagnozë, vetmja zgjidhje është vetëm fertilizimi in vitro dhe është një fakt që është pranuar mbar botën. Ecim tek mesazhi tjetër, doktor, sa i suksesshëm është in vitro në vetvete, sepse ne kemi parasysh edhe çifte që kanë bërë disa herë këtë procedurë dhe nuk kanë mundur të themi të konceptojmë një fëmijë. In our center, for the women who are less than 40 years and have good egg reserve, the chance is over 70%. Në qendrën tonë, për femrat të cilat janë nën 40 vjeç dhe që kanë rezervë vezoresh normale, probabiliteti ose suksesi i fertilizimit in vitro është mbi 70%. Mbi 70%. Doktor, në moshën 30 vjeç kam sjell në jetë një vajzë me anë fertilizimit in vitro. Doktori që bëri in vitro më garantoi që brenda 2 vjetësh do kisha një shtatzani pa mjekime. Po kalojnë 2 vite dhe unë nuk po ngelem shtatzan. A ka një përgjigje që mund t'i japim? Well, in only which we call unexplained infertility, where we can find no reason for infertility, you might have a second child by yourself. That is the 30%. So 1 in every 3 couples will have this. But in other diagnoses of in vitro, you have to do in vitro again. Për çiftet të cilët kanë pasur infertilitet të pashpjegueshëm, mund të kenë një fëmijë të dytë në vitet pasardhëse. Kjo është 30% e sigurt. Për tjerat, për diagnozat e tjera nuk është e sigurt. Ata nëse do të duan një fëmijë të dytë, do t'i drejtojnë përsëri IVF. Mund të presi edhe pak zonja, 2 vjet kanë kaluar, mund të presi edhe pak apo është kohë humbur? No, not anymore, because 2 years is enough time to wait, even more than enough. So she should wait. 2 vjet është më se mjaftueshme. Më vjen keq, po vetëm 30% thotë doktori. Jam operuar pasi kisha një fibromiom, ndërkohë kontrolluam dhe në qoftë se tubat ishin të mbyllura, ndërkohë bëm empirje lokale, doktori më tha se nuk ishte i sigurt në qoftë se tubat ishin të hapura. Ka ndonjë mundësi që kontrolli i tubave të mos jetë i sakt, pasi trupi ka qenë impir dhe analiza për kontrollin e tubave nuk është e saktë? Në mënyrë të përmbledhur, Yes, I Tjetrin. Ndërkohë bëjmë gati për mesazhin tjetër. So for her, the best thing is to do laparoscopy, which is under anesthesia. I go in with a camera inside the abdomen, and just only 1 centimeter of
incision here, and with the camera I go in. There we see with our eyes if the tubes are open or not, because HSG is only 60% right. Atëherë, për rastin e saj do të sugjeroja një laparoskopi nëpërmjet një kamere dhe me një incizion vetëm 1 centimetër hyet në brendësi të barkut dhe shifet me sy nëse tubat janë të hapur apo të mbyllur, sepse HSG-ja në 60% të rasteve ka besueshmëri. Kështu që zonja besoj do të rije qetë për ta qetësuar? Me një laparoskopi do t'jetë ndërhyrja. Në fakt, unë do doja ta prekja edhe pak, duke qenë se janë ndërhyrje që kushtojnë. Vështirësia e të marrit një vendim bëhet edhe më e madhe. Megjithatë, marr shkas nga mesazhi, mund të pyesi në faqen e International Turkish Hospital zonja apo zotria, thot në kushte të favorshme sa është risku ose siguria dhe në qoftë se me ndërhyrjen e parë nuk arrihet ngjizja për të dytën aplikohet apo jo ulet çmimi. Gjithsesi, pyetën do doja ta përqendroja tek rreziku dhe siguria e këtyre ndërhyrjeve. Sepse janë ndërhyrje që kushtojnë, doktor. Yes, for this we have a special program. Now it's time to say that because I am very proud of this program. Për këtë ne kemi një program, është koha për ta thënë sepse jam shumë krenar për programin. This doesn't exist in Europe. This doesn't exist in Istanbul, Turkey, anywhere. Here we have a program. We say, if you are under 40 years, the woman is under 40 years, and has egg reserve, enough egg reserve, then we take them to the program. For 18 months, we try 3 times in vitro, and at the end of this, if she's not pregnant, we are paying their money back. So, kushton is no problem. Atëherë nuk ekziston në Europë, as në Turqi, në Stamboll, ekziston vetëm në Tiranë në qendrën e fertilizimit, Koncept, sipas të cilës femrat të cilat janë nën 40 vjeç dhe kanë rezervë vezoresh normale, pranohen në program, tentojnë për 1 vit e gjys ose për 18 muaj 3 procedura fertilizimi in vitro dhe nëse në fund të 3 procedurave nuk ka qenë i suksesshëm, nuk kemi arritur në një shtatzani, atëherë kthehen parat mbrapsh. Ka filluar ky program që të mos ka filluar programi? Yes, it has begun. We have many patients and hopefully we are going to make them all pregnant. Ka filluar, kemi shumë pacientë dhe shpresojmë që gjithë të jenë shtatzanë. Shohim edhe një mesazh tjetër. 32 vjeç, kam 11 vite martes dhe nuk kam fëmijë, jam bërë operacion për kist dhe kam endometriozë. Yes, that's an important issue. Të themi një pengesë për shtatzaninë endometrioza. Çfarë mund t'i themi zonjës? Endometriosis is the tissue in your mitra is when it's in your abdomen. So during your menstruation, there is also bleeding in your abdomen and you have a lot of pain. Atëherë, endometrioza është kur endometri ose indi që gjendet në brendësi të mitrës gjendet dhe jashtë saj në bark. Dhe gjatë ciklit nuk kemi gjakërrjedhje vetëm nga kjo pjesë, domethënë nga endometri, por edhe kudo ku gjendet indi në bark dhe prandaj shkakton shumë dhimbje. And it also brings down the quality of the eggs and reduces the number of eggs. In a way, it's good because there is no cancer about endometriosis, but it's a progressive disease. Every day it moves on, and the patients with endometriosis usually need in vitro very soon, very rapidly. Vetmja e mirë është sepse nuk është kancer dhe nuk ka ndonjë rrezikshmëri, por nga ana tjetër sjell reduktim jo vetëm të numrit, por edhe të cilësisë së vezëve, dhe vetmja gjë që ju rekomandohet pacientëve është që të kenë fertilizim in vitro sa më shpejt jetë e mundur. Sa më shpejt atëherë mund t'i themi dhe zonjës sepse 11 vjet martesë, kështu që
për ju zgjidhja që mendon doktori është in vitro. Kalojmë tutje 31 vjeç e martuar, ka 8 muaj që provoi të ngel shtatzan, por pa rezultat kemi bërë analiza dhe ka dalë çdo gjë rregullt, bashorti është 40 vjeç. Muajin e fundit menstruacionet më vonuan një muaj, çfarë të bëj? Okay. Ç'mund të themi çifte? Before 35 years of age for women, it is protocol that we wait for 1 year. 1 year. 1 year if everything looks normal. And then we have to try. Në një femër nën 35 vjeç duhet të presim një vit dhe pastaj të shohim nëse çdo gjë është normal sipas ekzaminimeve. Atëre i takon që të presit dhe disa muaj pa u shqetësuar, sepse në fakt nuk e përmendëm, po edhe të themi faktori psikologjik ndikon shumë në ngjizjen e një fëmie apo në konceptimin e një shtatzanie dhe më pas shpresojmë që të shkojë çdo gjë mirë. Nëse jo, një rikontroll tek mjeku. Jemi çifti Ledion dhe Silvana, kemi bërë 3 aborte sepse jemi portator drepanocitozi dhe Silvana portatore talasemie. Kemi dëshirë të marrim pjesë në shorte dhe një çift që ka dëshirë të marrë pjesë në shorte janë të mirëpritur për 2 javë. Themi do ta bëjmë zgjedhjen. Eci më tutje, do doja të lexoja një mesazh 37 vjeçe, kam bërë 3 herë in vitro po pa sukses. Është ai rasti që ju përmenda, doktor? Yes, 3 times without success. Yes, if they come to us, we will do all we can and I hope she will be pregnant with us. I don't know what her problem is. Nëse vjen te ne dhe tenton, do bëjmë të mirën që të ngelë shtatzan, sepse nuk e di se cili ka qenë problemi. I just want to make a Të remark. shpresojmë. Since there are so many questions are coming, let me, because to Clinica 24, I will say, for all the inquiries coming to you or to our Facebook, we will answer them after even the program, and for the people who are asking here, they can come for a free consultation and free echo to me. Atëre unë i falenderoj të gjithë ata që te përkthejmë, po. Për të gjithë pacientët, po bëj një rikujtes, për gjithë ata që kanë shkruar te Klinika 24 ose që shkruajnë tek faqja jonë, edhe pas programit, i ftoj që të marrin pjesë për një konsultim në klinik, i cili është falas. Ndërkohë ne mund vazhdojmë me mesazhe, sa të kemi mundësi, kemi edhe 5 minuta kohë. 41 vjeç, kam bërë 2 tentativa in vitro, e bëra embrione, mi odhën 2 herë në mitër, 2 herë 3 embrione, por testi 2 herë negativ. Endometri 8. Faleminderit, mendoj të bëj një tjetër përpjekje në behar. Okay. What about endometry 8? 8 Endometri milliliters. So this is the inside of the mitra. So the best to transfer is after 9 millimeters. 9. 8 is a little bit thin for the embryos to implant. Endometri është pjesa e brendshme e mitrës dhe që të bëhet transferimi duhet jetë mbi 9. 8 është pak i holl. Kështu që ka nevojë të themi për ndihmë. Atëre 48 vjeç a bëhet in vitro dhe sa është përqindja? 48. Yes, 48 is a little bit late, but we should see her hormones. So if she has the reserve, we can help her. So she should definitely come, but not lose any time at all. Atëherë 48 vjeç është pak vonë, gjithsesi duhet të masim nivelin e hormoneve, të shohim rezervën e vezore, nëse çdo gjë është mirë, po duhet të vijë sa më shpejt të jetë e mundur. Pa humbur kohë. I fundit, sepse për të gjithë të tjerët mesazhet që vinë, doktori do t'ju përgjigjet vetë personalisht. I fundit që e sqarojmë live dhe bëjmë një mbyllje të pjesës parë, se kemi akoma për të në pjesën e dytë. Jam një vajzë 26 vjeç, kam një djalë 6 vjeç, kam një vit që provoj të ngelem shtatzan, pa rezultat më kanë thënë çdo gjë e kam në rregull. Ç'mund t'i themi, doktor?
Yes, after 1 year, she should be seen by an expert. So I'm not saying come to me all, but there are many experts in Albania. So they should see an expert because being a gynecologist and being an infertility expert are different things. Pas një viti tentim, duhet që të konsultohet me një ekspert, nuk them që të vinte mua, mund të shkojnë te cili do ekspert që ata zgjedhin, por është ndryshe një gjinekolog i përgjithshëm dhe një ekspert infertiliteti. Doktor Aytug, falenderoj që ishe këtu. Nuk e di, besoj realizuam qëllimin që të japim më shumë informacion dhe të themi pse jo mbase të ndezim shpresën me të drejtë te të gjitha ata çifte që tentojnë të kenë një fëmijë dhe nuk ja kanë arritur. Cili do të ishte mesazhi për ta mbyllur këtë pjesë? The message for the message for the couples is this. There is always hope, but there is no time. Don't lose time. This is very important because women are born with number of eggs. Every day it gets less and less and less. So don't lose time. That is the only thing I can tell. Ka gjithmonë shpresë, por nuk ka kohë, kështu që mos humni kohë, për arsye se femrat gjithmonë lindin me një numër të saktuar vezësh dhe çdo muaj ato humbasin vezë, kështu që sa më shpejt jetë konsultimi, aq më mirë është. Po për shorteun, sepse vazhdojnë akoma të vinë çifte, ta themi edhe një herë ç'do të bëjmë me shorteun, doktor? What we will do with the lottery? We will do with the lottery. I say let's keep it on for 2 weeks, and after 2 weeks, when we take all together, we make the lottery. But I say again, for all the people who enter the lottery also, they can come for a free visit. Atëherë, do ta vazhdojmë lotarinë ose shorteun dhe për 2 javë që t'japim mundësi të gjithë çifteve të bëhen pjesë dhe pastaj do bëhet zgjedhja. Atëherë themi në datën 17 në klinika 24, që ta themi tamam në 17 shkurt. 17 February will do. Okay. Për të gjithë pacientët të cilët shkruajnë dhe janë pjesë e shorteut, gjithashtu mund të vinë për një konsultë e cila është falas. Falenderoj që ishe këtu. Thank you, faleminderit. Pak publicitet, do të shihemi së bashku në pjesën e dytë.